sorry for your shifty refugee store progress. Dai ste da se je ti stoi da nasa ta joftuar organin e prokuroris, si se shikoni prezent nuk është përfaqësuar që organi prokuroris. Në vetëm atë do të marrin gjë për generalitetet e shtetit ndryshor. Kështu që mund të ngrihen sipas serale që ka renditur përfaqësuesi jeni ju. Po, të lutem atë maskën pak sa të komunikojmë. Do të na prezantoni generalitetet, ju jeni i biri i Arbenit dhe i Datinja juaj? Lindur në? Lindur Pogradec. Banues? Pogradec? Lagja nr. 2. Qfar asim keni ju? Asim të lagë. Qfar profesioni keni? Avokat. Keni qëndo jeni dënuar më parë? I pa dënuar. I pa dënuar. I martuar jeni? I martuar. Me fëmi? Po, me fëmi. Jeni me shtetësi shqiptare? Po, me shtetësi. Mirë. Ullëmi. Anterio ju kaloshi. Afroni tek mikrofoni. Po. Dhe ju të prezentoni, të lutem pak maskën. Edhe pak më parë, i dënuar. Me se merë një qapu në goni? I papun. Jeni i martuar? Jo. Jo. Jeni me shtetësi shqiptare? Po. Mirë, ullum. Ervin Kalaja? Po. Përshëndetje, juve i biri i Fatmirit dhe i Meritës? I Meritës. Po, dalinja juaj? I zët. Korrik, 80. 80, po. Lindur? Në Tiranë. Banues? Në Tiranë. Po, adresa e banimit në Tiranë? Arkitekt Sinan, 193. Po. Sa shko keni ju? Të lartë. Të lartë. Përse keni me arsimin e lartë? Për juridik. Për juridik. Me se me e në që punë keni bërë? I vetë punësuar. I vetë punësuar. Në jeni të nuar më parë? Jo. I pa dënuar. Nga aktet deli të nuar, tu? Êshtë një përështu përshatë në krimë, për në kam i denë, për e të shkjojë, kam i denë që... Në rrezë, ju e dini, gjatë debate që i shodë dhe në dërë. Jeni martuar? Po, me 4 fëmi. Me 4 fëmi, me shtetësi shqiptare? Po. Mirë, uru. Atëre, si që u relatova në fillim, ka avokatur për jeni nga këta? Jeni për njërë? Në Anterio Kaloshin për njërë. Jeni zjedur për... Po, e nga vetë... Anterio Kaloshin. Mirë. Anterio... Në vetë dy avokatët, e vetë që vetë dhe... Edhe... Ermiri dhe... Laurent Thomallar. Në rrëgu. Atërë në të legjitimojmë se anësin që të prezent prokurori, dakord? Që që mojë për njësa vebra që i dini që të shohëni për në bajnë për në e diska tjetër, në e reti gjysor Pogradec, të cilën ju e keni ankuar në gjukat në apelit, të të gjukat e Pogradecit që mund të gjukoj ju e për ato vebra që akuzoheni, dhe gjukata e apelit ka vendosur që të qështë ka gjukoj gjukata e reti gjysor Tiranë, dhe kanë ardhur aktet këtu. Nga tita që kanë britur aktet, ne kemi detyrim ligjor që brenda 10 ditve, që jemi në afat nga sot dhe për disa ditë më mbrapa, ne duhet të vlerësojmë atë mas sigurimi që u saktuar juve nga gjukata që tashmë nuk është kompetente, ajo që ka gjukuar. Këto seanca të zhvillojmë detyrimisht në mbrojtjen tuaj. Pra nëse ju do të njoftoni mbrojtjen, nëse i keni të jenë prezent datën që doja komunikoj unë, nëse s'keni do t'ju çaktoj gjukata kryesisht, do t'i pagoj gjukata mbrojtësit tuaj për atë seancë gjyqësore. Jemi të sigurt? Pra sot për mungesë e prokurorit seancën do ta shtyp, datën do ja komunikojmë tani dhe seancën tjetër do ta mbarojmë. Ta fillojmë ta mbarojmë. Mirë. Atëherë shikoni ditën e premte. Merrni masat për mbrojtjen dhe sot mund të shkojmë. Mirëmbrëmje. Mirë. Jemi të qartë. Apo ka? Ju mbroni një ata apo dy?